Zona kryetare, unë mendoj që ne diskutimin për ligjin për amnistin do ta bëjmë kur të vi momenti i këti ligji, prandaj do duhet nisim, dhe këtë e kam kërkesë procedurale me njerë me seancën, ku pike parë e rendit ditës që nuk është futur nga ju, do duhet jetë interpelanca me kryeministrin për aferën e laboratorit të drogës në Xhibrak. Por me qënë se kjo temë u hapë, më duhet sqaroj dy momente. Spari, çdo deputet ka drejt, si pas regulores, që pas miratimin nga Komisioni Përgjegjës, gjatë shqyrtimit në seancë plenare, të paraqes amendamentet cilat votohen në seancë plenare. Ne, Grupi Parlamentari Partisë Demokratike, ka paraqitur 4 amendamente, dhe unë ftoj se cilin koleg që ka shqetësim dhe ka realisht shqetësim, jo për të bërë politik me amnistin, apo për të na sjellë modelin e tij të bërit politik, që ka qënë gjatë gjikos, pazari, pazari dhe vetëm pazari, të bëj amendament dhe kuvëndit ketë mundësi ta shqyrtoj me përgjeshmëri të plot. Elementi dytë që duat theksoj, po është e vërtet që Komisioni i Ligjeve ka miratuar një draft ku edhe subjektet e posaçme të SPAK-ut dhe gjukatës antikorupcion ishin përfitues. Mirë po amendamentet tona, dhe këto sigurisht e justifikonin, me faktin që ulje dënime si pas traditës t'i kuvëndi në 20 e ca vite, kam përfituar në mënyrë të barabartë të gjithë të dënuarit, pavarësisht nga lloji veprës për cilin ishin dënuar. Mirë po, kuvëndi të paktën gjatë saj legislature ka shpallur si prioritet kombëtar të Shqipërisë dhënien fund të kulturës së pandëshkueshmërisë. Dhe si një mesazh politik që ky kuvend i përcjell edhe institucioneve të reja drejtësisë, në amendamentin e propozuar nga Grupi Parlamentar i Partisë Demokratike, ka 3 risi krahasuar me amnistitë që janë miratuar në periudha të shkuara. Për shembull, po marr rastin amnistinë e vitit 2014 që ka marrë votën e të gjithë deputetëve të Kuvendit Shqipërisë, qoftë majtas, qoftë djathtas. 3 janë risit e kësaj e këtij projekti që ne do të votojmë sot dhe që bëhen të mundura fal amendamentit të partisë, Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike. E para, falen të gjithë protestuesit. Ndryshe nga praktika e lënjes së rrugëve protestuesve, ne kemi marrë përsipër që të parashikojmë faljen e çdo protestusi që ofshin tonë protesta politike apo protestat shoqërisë civile. Së dyti, ndryshe nga praktika e vitit 2014 apo amnistive të miratuara në të shkuarën, asnjë antar i krimit organizuar nuk përfiton nga amnistia. Dhe risia e tretë, ajo që shitet këtu si gjë e madhe, është që asnjë subjekt i posaçëm i dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit, apo që është në ndjekje penale nga prokuria e posaçme, nuk përfiton nga amnistia. Shqiptarët do duhet dinë që institucionet e reja, pra qoftë SPAK-u, qoftë gjykata e posaçme, kanë një periudhë të shkurtër kohore që ka nisur veprimtarinë e tyre. Dhe me amendamentin ton dhe analizën e plot të kryer nga ekspertët, asnjë person zyrtar i lart, i dënuar për korrupsion, i dënuar për abuzim me tendera, i dënuar për shpërdorime me koncesionet apo partneritetet publike private, i përfshir në akte korrupsioni aktiv apo pasiv, nuk përfiton nga amnistia. Kjo është e vërteta për çdo shqiptar. Çdo gjë tjetër është thjesht një gënjeshtër. Mbaroj kohën. Mbarova edhe një fjalë zonja kryetare, është një gënjeshtër që kërkon thjesht dhe vetëm vëmendje të opinionit publik. E mira do ishte që kush kërkon vëmendje të bëjë në një punë vetë, se ndryshe kalon si lajm sekondi dhe nuk mbush as minutën për të qenë lajm kombëtar. Faleminderit. Zoti Majko.